Turizmi shqiptar ka arritur një tjetër sukses. Kësa herë emri Shqipërisë është promovuar në pavionin e Amerikës së Jugut gjatë panajirit ndërkombëtar Future në Madrid. Gjatë këtij panajiri, turistët e huaj që kanë vizituar Shqipërinë kanë ndarë përshtypjet e tyre, duke theksuar se do ta vizitonin përsëri. Shpresoj vërtet që Shqipëria të jetë udhtim im i ardhshëm, sepse sa më shumë shoh nga Shqipëria, aq më shumë dua që ta takoj, sidomos ato malet e saj të mrekullueshme. Do të udhtoj për në Shqipëri këtë verë, do të shkoj për dy nga gjërat më të rëndësishme. Njëra janë plazhe dhe tjetra janë të gjitha zonat arkeologjike dhe qytetet më të rëndësishme të trashëgimisë që kanë. Ne u dashuruam nga udhëtimi në Shqipëri, sepse na u duk një destinacion shumë i bukur me qytetet të mrekullueshme si Berati. Pëlqyem shumë Alpet Shqiptare, ishin pjesa ime e preferuar, por dhe plazhet në jug ishin breslënce, kështu që ju rekomandojmë të vizitoni Shqipërinë. Kam qenë në Shqipëri për 3 muaj si nomad digital, dhe Shqipëria është bërë natyrisht një nga vendet e mia të preferuara, sepse më pëlqen shumë natyra autentike, e paprekur dhe e egër në veri, dhe ushqimi po ashtu. Kam qenë në Shqipëri dhe më pëlqeu shumë. Më pëlqejnë njerëzit, ushqimi. Do ta nis me kryeqytetin, Tiranën, pastaj edhe plazhet. Janë shumë të bukura, Himara. Edhe ti ke qenë në Himar. Po, kam qenë në Himar. Isha në Ksamil, Saran, në parkun kombëtar të Budrintit. Isha edhe në kryeqytet. Më pëlqen shumë jeta e natës në Tiranë. Vetë kryeministri Edi Rama e ka shpërndar në rrjetet sociale promovimin e Shqipërisë turistike në panajirin Future, duke cilësuar si dëshmi e një etape të re turistike.